Përshëndetje, me që dhe ndjek, së të kanalit Kuzhina Djalit, jeni me mu Danin si çdo herë. Edhe sot do me pregadit speca të kuq, turshi, apo edhe për 3 ditë që mundemi, apo bojnë shumë shpejt, mundemi me konsumu mrena 3 dite. Tre që kanë aduhen janë, këtu i kam speca të kuq, i kam hek, dhe më thonë, i kam pastru mirë. Tu kam karota, i kam prerë në grishka, krep, piper të zi mund të një edhe kokë, nëse dëshirani vetëm pak për në. Majdanoz, po unë këso herë nuk kam të freskt, po ju që keni e bëni të freskt. Edhe hudra, edhe vaj ulliri, edhe ufëll e kuqe. Se pari, e lyem të psijen, me vaj ulliri. Edhe i marrim vetëm nga kështu 2-3 gishta, i hedhem krep edhe i shtrim në tepsi, ja kështu, kësi lloji. Mos o tëtë nëse një qeni koj sheve, në atranoj. Ja kështu. Edhe kena me i fut në fur për 10 minuta në një anë i lojmë, edhe 10 minuta në anën tjetër, do më një rutullojmë që i bije 20 minuta në furë, 230 gradë. Jo me i gutë shumë. Nuk po i hedhi shumë, vetëm nga pak, sepse kena me i hedhë edhe kur t'i shtrim. Po këta servire në një plastik, edhe, apo, do më honi sistemojmë në një plastik, që në kena me i konsumu me shpejt, për atë arsye. Kështu. Edhe i marrim karotat. Momentin që nëse na do i milon ma afat gjatë, do më thonë me i mbyll në tegula, e nuk i qesim këtu në tepsi heq këta karotat. Po, na kena me, do më thonë, këtë recet kena me bo për, do më thonë, mëna na jadhës me i konsumu, turshia të shpejta. E për atë ashtu, edhe do pilon, mund dhe mjau tregu se si me i bo edhe për afat gjallë, po e në shumë thjeshta, njejtë shkon sistemi. Ta shi fusim në furë, Edhe, ja, ta shi kemi pjekë për 20 minuta, do më thonë, e ja dhe e në zbut këto, ja kështu, edhe ta shi këtu kemi një, do më thonë, një plastik, që kena milon, do më mrena javës me i konsumu, edhe ta shi vazhdojmë, qesim vaj u liri, ja kështu, qesim pakës hutër, si doj, që të kemi arome, vetëm pak jo shumë, edhe këtu i hedhem krep, që i bje një lugë e mesme, po në me dore bëj ma shpejt për atë arsye, edhe pakës biber, vetëm për arome, shumë pak, po ashtu dhe majdanozën, e kështu, edhe u thullën e kuqe, vetëm pak kështu. Ja. Edhe i morim pakës karota, kështu që i kemi pjek specat me ta, edhe ja, specat i morim i rendisim kështu. Kësi lloj, të nxehtë duhet me qenë. Kësi lloj. Ja kështu. Ta vazhdojmë prapë njëtën. E vazhdoj me vaj ulliri. Siper. Do më thonë këtu dominon mas shumë të vaj ullirit. Edhe ufulla. E kuqe. Jo shumë shumë shumë. Edhe hedhem puder. Kripe. Ja kështu, po që dëshiron e mundën e pakshja, po këta e kanë vetjen të ëmbël, për atë arsye nuk nevojitet me i hedhë, do më thonë, me i hedh sheqer. Ja kështu. Edhe vazhdojmë prapë në pjesën e dytë. Ja kështu. Kësi lloji. Ndo shta po shifën. Ja kështu.
dhe një këtu në mes. Edhe vazhdojmë prap. I jedhim hudra. I jedhim vaj ullirin dhe aksiloje. Tash rende kështu e bojmë, deri sa të edhe i lojmë pak me pushu, për arsye që me u zbut me në ndonë ma shumë. Ashtu kripen. Pak e spiper, vetëm pak, shumë pak, i viri vetëm për aromë. Edhe, e hidhim. Majdanozim. Edhe pak e ufull të kuqe. Ja, kështu. Edhe që tash jëmë të gatshëm, ja. Dhe më thonë, i kemi bo, i mbyllim edhe i fusim në frigorifer për 3-4 ditë dhe jënë të gatshëm. Nëse dëshirojmë për ma afat gjatë, i fusim në kavanoz apo në tegula edhe karotat i qesim të fresta, dhe më thonë nuk i fusim furë bashkë, që të qëndrojnë me gjatë. Edhe procedura është e njëjtë. Nga një, për çdo rend nga një lugë të mesme krip apo edhe një lugë të gjelës. Edhe ja. Këta janë të gatshëm për 3 deri në 4 ditë dhe bëhen shumë të shijshëm, sidomos edhe ufulla e kuqe jep shumë shije më të mirë. Edhe ja. Kjo ishte. Atëra mos harroni të bëni subscribe Kuzhina Djalit për më shumë receta. Faleminderit shumë që më ndjekni. Shihemi në recetën e radhës. Deri atëherë, mirë mbeçi.